Mirëmbrëma të nderuar zonja dhe zotrinj, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e kanalit 7, ku ndër të tjera do të ndiqni. Bordi i Transparencës ul sërish çmimin e naftës duke çuar në 209 lekë për litër, zbritje e lehtë edhe për benzinën, vendimi pasojë luhatjes në tregjet e huaja. Edi Rama deklaron se heqja e naftës nuk i dëmton fermerët, por përfitojnë më shumë nga skema e re. Berisha thotë se kryeministri po falimenton bujqësinë. Policia arreston autorin e vrasjes së 41 vjeçarit në Nikël të Fushkrujës. Dyshohet se krimi ndodhi për pronat pas një konflikti që zgjaste prej afro 2 vitesh. 2 eliminime dhe 2 hyrje të reja në fermën e VIP-ave nisin përplasjet e forta mes disa prej konkurrentëve, surpriza dhe emocione në spektaklin e të premtes. Vjojmë të njihemi më gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës. Nga pasditja të shtunës, nafta tregtohet në pikat e karburanteve me 8 lekë më pak për litër. Kjo pas vendimit të fundit të Bordit të Transparencës, i cili ka vendosur çmimin e ri prej 209 lekësh. Ndërkohë zbritje pati edhe për benzinën, e cila është thuajse e pandjeshme, pasi ndryshon vetëm me 1 lekë. Bordi i Transparencës ndryshoi sërish çmimin e karburanteve këtë të shtunë në tregun vendas, duke reflektuar dhe luhatjet në tregjet ndërkombëtare, si pasojë e konfliktit në lindjen e mesme. Sipas vendimit të fundit, 1 litër nafte nuk duhet të tregtohet më shumë se 209 lekë për litër, nga 217 lekë që ishte një ditë më parë. Nafta në pikat e shitjes me pakic do të kushtojë 8 lekë më pak. Në zbritje është dhe çmimi i benzinës, por ai ulet me vetëm 1 lekë në krahasim me një ditë më parë. Bordi i Transparencës ka përcaktuar që 1 litër benzin nuk duhet të shitet më shumë se 175 lekë. Këto çmime do të jenë në fuqi deri në mbledhjen e ardhshme të bordit. Autoriteti paralajmërojnë operatorët që nëse kape në shkelje, do t'ju pezullohet aktiviteti. Në tregjet ndërkombëtare, çmimi i naftës ka zbritur këtë të shtunë në rreth $90 fuqia, nga rreth $95 që tregtohej gjatë ditës së premte. Kryeministri Edi Rama bashkëbisedoi me fermerët e zonës së Lushnjës, të cilët i siguroi se heqja e naftës nuk do t'i dëmtojë. Shefi i qeverisë u shpreh i bindur se skema e re do t'u sjellë më shumë përfitime, ndërsa kërkoi që fermerët të bashkohen për të marrë mbështetjen. Me plane dhe projekte konkrete. Mos u mërzisni për heqjen e naftës nga skema subvencioneve, por gëzohuni për rimbursimin me 10% sepse përfitimi është shumë herë më i lartë. Me këtë mesazh, kryeministri Edi Rama shpjegoi me një shembull praktik mënyrën se si do të funksionojë skema e re mbështetjes për fermerët. Ai ishte në Lushnjë shoqëruar nga drejtuesja politike e qarkut Fier, Belinda Balluku, si dhe nga ministrat e kabinetit. Jepni naftë, jepni naftë. Ndërkohë që është shumë e qartë për të gjithë ata që janë realisht fermerë që prodhojnë se ajo që kemi bërë ne është shumë herë më shumë se sa jepni naftë, me një llogari në bazë të shembujve që solli dhe ministri është 300.000 lekë vjetra, por do japë një mbështetje që shkon në 7-8 milion lekë të vjetra përsëri, pra nga 300 euro në 7-8.000 euro. Kreu i qeverisë theksoi se fermerët duhet të bashkohen mes tyre për të përfituar më shumë nga skemat mbështetëse, duke lënë pas aplikimet individuale. Koha tani më nuk pret. Kemi shumë vite që flasim, por ndeshim në atë murin e paragjykimit ndaj bashkimit, jo kooperativa, jo individualiteti, jo ku diun se çfarë. Vetëm duke u bashkuar, secili fiton 30% më shumë. Është llogari e bërë. Nuk e kam bërë unë, se unë jam piktor, nuk jam financier. Ndërkohë, drejtuesja politike i qarkut Fier, Belinda Balluku, solli një shembull konkret nga zona e Lushnjës, ku bashkimi i 2 fermerëve ka sjellë më shumë përfitim për aktivitetin e tyre. 2 burra me eksperiencë ndryshme në jetë, siç është Erion Bufasi dhe Afrim Çela, kanë vendosur të bashkojnë forcat. Erioni e ka nisur vetëm me 2 dynym dhe sot ka 30 dynym, ose ndryshe 3 hektar, dhe së bashku me Afrimin bëjmë 5 hektar në total.
Së bashku me skemat e subvencioneve dhe rimbursimin, pjesë e paketës fiskale për bujqësinë është edhe garancia sovrane për fermerët. Përmes kësaj skeme, ata që duan të zgjerojnë ose të dyfishojnë aktivitetin e tyre, do të kenë mundësi të marrin kredi me interesat të ulta, ku një pjesë e interesit mbulohet nga shteti, ndërsa qeveria shërben edhe si garant në rast vështirësisht në shlyerjen e kredisë. Blej naftë sa duash. Për liderin e opozitës Sali Berisha, heqja e naftës nga skema mbështetëse për bujqësinë po i çon fermerët në faliment. Në komunikimin me qytetarët, kreu i Partisë Demokratike deklaroi se zgjidhja e vetme mbetet largimi i qeverisë. Ai tha se opozita nuk synon të marrë pushtet me dhunë dhe siguroi se protesta e radhës do të jetë paqësore. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se po çon fermerët drejt falimentimit me politikën e qeverisë për të hequr mbështetjen për naftën që ata merrnin prej vitit 2021. Jo vetëm që refuzon të përgjysmoj barrën fiskale apo ta sjell në nivelin e ngarkesës fiskale që ka Kosova dhe Maqedonia në mënyrë që çmimi i naftës të arrijë në këto nivele, por ai njoftoi këto ditë se do heq edhe subvencionet për naftën e fermerëve. Fermeri detyrohet ta paguajë naftën me 220 lek litrën, çka do të thotë se sipërfaqe qindra dhe mijëra hektar do mbeten të djera dhe qindra e mijëra fermerë do të falimentojnë për shkak të pamundësisë së punimit tokave të tyre. Gjatë një bashkëbisedimi me qytetarët në rrjetet sociale, Berisha u ndal edhe te protesta e 17 prillit, duke zbuluar se skenari do të jetë paqësor. Në asnjë rrethant dhe asnjëherë që nga themelimi gjerësot nuk kemi synuar dhe nuk synojmë të marrim pushtet me dhunë. Unë jam dakord që shumë nga protestuesit do të donin skenare të tjera, por jam i sigurt se ky skenar paqësor është më i miri, i cili do të na çojë drejt realizimit të qëllimit tonë. Në përgatitjet që opozita po bën për zgjedhjet lokale të vitit të ardhshëm, Sali Berisha garantoi se emrat e zgjedhur nga Kampi Blu do të jenë kandidatët më përfaqësues në të gjithë Shqipërinë. Krimi në Fushkruj, ku mbeti i vrarë një 41 vjeçar, dyshohet se ndodhi për një konflikt pronësie, i cili zgjaste prej afro 2 vjetush. Në debatin që ndodhi mbrëmjen e të premtes, autori qelloi për vdekje me armë gjahu personin me të cilën kishte përplasje. Policia ka arritur të vërë në pranga Eduard Afmatajn, autorin e vrasjes së 41 vjeçarit Artur Çangu në zonën e Niklës në Fushkruj. Ngjarja e rëndë ndodhi mbrëmjen e të premtes teksa autori dhe viktima kishin një sër konfliktesh prej vitesh për çështje pronësie. Përplasja mes Afmatajt dhe Çangut ka arritur kulmin kur 41 vjeçari kishte shkuar pranë banesës së prindërve të tij dhe kishte parkuar automjetin. Ky veprim ka sjellë reagimin e menjëhershëm të Afmatajt, i cili ka dalë nga banesa dhe ka nisur debatin me Çangun, duke pretenduar se makina i kishte bllokuar rrugën. Debati është përshkallëzuar shpejt në përplasje fizike dhe në një moment autori ka marrë armën e gjahut çifte me të cilën ka qelluar për vdekje 41 vjeçarin. Pas krimit, Eduard Afmataj telefonoi policinë për të njoftuar për ngjarjen, por më pas u largua duke humbur gjurmët. Megjithatë, fshehja e tij nuk zgjati, pasi policia ka arritur ta lokalizojë dhe ta arrestojë autorin e vrasjes. Vrasje për herë të dytë ka konsideruar vendimin e apelit familja e policit, i cili u qellua për vdekje në Fier nga Zgan Mërnica. Babai efektiv i Aslan Senalia ka deklaruar se do t'i drejtohet gjykatës së lartë me rekurs, pasi apeli zbuti dënimin vrasësit të birit. Pas vendimit të gjykatës së apelit në Tiranë për zbutjen e dënimit për autorin e vrasjes së policit në Fier Novruz Senalia, ka reaguar babai viktimës. Në intervistë, Aslan Senalia shprehet se vendimi ishte vrasje për herë të dytë, ndërsa thotë se do të bëjë rekurs në gjykatën e lartë. Ishin të fjalë reagime shumë të shpëruese ndaj këtij vendimi. Por është vendim drejtësie, e ka dhënë gjykatë. Ju ishte i pranishëm në sallën? Isha i pranishëm. Çfarë ndodhi atje, na trego pak. Shumë ndodha një vendim, u lexoni gjykata e shkallës parë, jurisdiksion përgjithshëm Fier ka dhënë me burgim përjetshëm. Dhe unë s'kisha se të flasë aty, se unë nuk kisha ndonjë dyshim se mund ndryshojë ky vendim. Sepse s'kishte asi rrethon lehtësuese në të drejtim.
Dhe edhe argumentet nuk i mora verë se ku i dori. Familja Cenalja është larguar nga Fieri dhe shpërngulur në Divjak për të qëndruar larg familjes së autorit të vrasjes. Nga ana tjetër, ai thotë se askush nuk i ka kërkuar falje nga familja Mernica. Jo, s'kan ardhur me kërku falje, se marr me tonë, se kërkoj falje. Askush nuk ka kërku falje për vrasjen? Jo. S'ka kërku falje. Çfarë mesazhi keni mbas gjithë sa që ka ndodhur? Për çfarë mesazhi të kemë në punës policie, drejtësia se ka fundin me vendim që ka dhënë dje, jo gjykata apeli dje. Nuk ka drejtësia nuk mungon. Novruz Cenalja u vran nga Azgan Mernica në 13 maj të vitit 2024 në fshatin Baltës të Fierit pas një sherrri për motive të dobta. Së fundmi gjykata ka zbutur dënimin për autorin nga burgimi i përjetshëm, të cilin edhe gjykata e Fierit në 35 vite heqi lirie nga gjykata apelit në Tiranë. Mjekë toksikolog japin alarmin për rritjen e përdorimit të drogave nga të rinjt në vendin ton. Ata thonë se si pasojë e konsumit të lëndëve narkotike janë shtuar edhe rastet e depresionit. Numri të rinjve që përdorin substancat narkotike po rritet gjithnjë më shumë nga viti në vit. Një studim i fundit nga Agjencia Europiane e Drogës tregon se kanabisi rezulton të jetë një prej drograve më të përdorura nga të rinjt e Ballkanit Perëndimor gjatë 12 muajve të fundit, ndjekur nga medikamentet antidepresiv, pa recetë dhe kokaina, por cilat janë disa nga arsyet më të zakonshme të përdorimit të këtyre substancave nga të rinjt. Menaxhimi i stresit. Sepse kanë këto kështu e justifikojnë të paktën që ne për shkak të një stresi ne qetësohemi sidomos me kanabisin. Edhe për relaks, pra u duket një farë relaksi, por dhe socializimi. Një pjesë e vogël e përdoren edhe për produktivitet, pra për të qenë sa më produktiv. Mjekët toksikolog shprehen se nuk mungojnë as rastet e kombinimit të drograve me alkool, të cilat sjellin një sër efektesh negative për shëndetin e të rinjve. Hashash, alkool dhe kokaina tashmë është bërë një, e kam thënë edhe herë të tjera, një treshe e Bermudës që për fat të keq predominon në terrenin shqiptar tek adoleshentë, ndodhin çrregullime serioze të sjelljes, duke qeduar dhe duke komprometuar rënd sensorët e logjikës, duke komprometuar mirëqenien psikologjike, duke komprometuar shëndetin mendor, pra duke gjeneruar etapa të çrregullimit të ankthit, çrregullimi i personalitetit, mungesa e produktivitetit në punë. Raporti i Agjencisë Europiane të Drogës vënë duke gjithashtu se më pak se 3% e përdoruesve kanë kërkuar trajtim për të ndaluar ose menaxhuar përdorimin, një përqindje shumë e ulët krahasuar me nevojën reale. Vinë për të kërkuar ndihmë vetëm në rast se ato kanë filluar çrregullim të thella psikotike më tepër apo neurologjike, pra kanë bërë dëme të mëdha, qoftë fizike, qoftë psiqike, dhe për pasojë vinë dhe kërkojnë ndihmë. Por që të vinë një person vullnetar që thotë unë jam i mvarur, pa problematika bashkëshoqëruese, shëndetësore, mentale dhe fizike, nuk është se vjen kollaj. Mjeku toksikolog Shpëtim Doksani u bën thirrje të rinjve të shmangin përdorimin e substancave narkotike, të informohen më mirë për pasojat e tyre dhe të kërkojnë ndihmë profesionale nëse përballen me varësi, duke theksuar rëndësinë e kujdesit për shëndetin fizik dhe mendor. Autoriteti kombëtar i ushqimit ka bllokuar 110 ton fruta perime për shkak të shkeljeve të higjienës në një biznes në qytetin e Shkodrës. Në anë të një njoftimi, AKU bën me dije se gjatë inspektimit janë gjetur shkelje të rënda, teksa përpos bllokimit të mallit, biznesi ka marrë një gjobë prej 500.000 lekësh dhe ndërprerje të aktivitetit. AKU ka ndërprerë gjithashtu aktivitetin e një biznesi tjetër, sërish në qytetin e Shkodrës, ndërsa ka vënë dhe një gjobë prej 100.000 lekësh. Kryepeshkopi i Kishës Ortodokse Joan Pelushi ndau mesazhin për Pashkën. Ai e vuri theksin tek luftrat që po shkaktojnë ende vdekje, ndërsa ju kërkoi besimtarëve të qëndrojnë larg urrëties. Krishti u ngjall dhe bashkë me të edhe shpresa për paqe në botë. Ky ishte mesazhi i kryepeshkopit të Shqipërisë Joan Pelushi me rastin e Pashkëve Ortodokse.
Në mesazhin e tij ai theksoi se njerëzimi po përballet me një periudhë të trazuar ku konfliktet dhe pasiguria po ndikojnë në jetën e miliona njerëzve. Sot bota është e trazuar. Luftrat të përgjithshme vazhdojnë të shkaktojnë vdekje dhe vuajtje. Frika e së nesërmes mbulon popujt të tërë, pasiguria troket kudo. Në mes të kësaj stuhie, Krishti ngjallur përsërit paqen e ju. Paqja e Krishtit nuk është mungesa e problemeve, është prania e Perëndisë brenda problemeve. Kryepeshkopi bëri thirrje që sot më shumë se kurrë njerëzit të bëhen paqebërës në një kohë kur tensionet dhe konfliktet po shtohen në shumë pjesë të botës. Le të përgjigjemi pra thirrjes paqen e ju me të gjithë jetën tonë. Le të bëhemi ne vetë paqebërës në një botë që po shkatërrohet nga urrëtia, nga lakmia dhe egoizmi. Në përfundim të mesazhit të tij, Kryepeshkopi uroi që festa e ngjalljes së Krishtit të shërbejë si një moment solidariteti dhe dashurie për njëri tjetrin dhe që shoqëria të mund të përballojë sfidat e kohës që po jetojmë. Dy fermer mbyllën rrugëtimin e tyre në spektaklin më të ndjekur, ndërkohë që garës ju bashkuan dy konkurrentë të tjerë. Mbrëmja të premtes ishte e mbushur me përplasje, por edhe surpriza të shumta. Nata e 5 te Ferma VIP erdhi si një spektakël i mbushur me ritëm, emocione dhe zhvillime të forta, duke konfirmuar se gara ka hyrë në një fazë gjithnjë e më intensive. Eliminimi sonte. Nga televotimi i hapur gjatë mbrëmjes së të hënës, 6 fermerët më pak të votuar nga publiku u ndanë në 3 çifte dhe u nënshtrua një sfide që kërkonte balancë dhe përqendrim. Fitoria e Donës dhe Kubës i shpëtoi ata nga televotimi, ndërsa 2 çiftet e tjera shkuan në një përballje të drejtë për drejtë me votat e publikut. Publiku ka vendosur për t'u larguar sonte Teni dhe Fairfax. Teni dhe DJ Fairfax ishin 2 konkurrentët që u larguan përfundimisht nga gara pas një televotimi të shpejtë, duke humbur mundësinë për të vijuar rrugëtimin drejt çmimit të madh. Very slow. Produksioni i Ferma VIP u kujdes edhe këtë herë që të dëshmojë se loja është e paparashikueshme. 2 hyrje të reja, Ermiona Legbello, e cila ju bashkua Fermës, duke sjellë një frym të re dhe energji ndryshe, dhe Klodi Dedja. Përshëndetje. Bispupa. Ja falso, ja foli e para. O jam e vërtet unë, o s'ka njeri. Nuk ka gjë më falso se e vërteta. Por mbrëmja vjoi gjatë, tensionet e krijuara gjatë javës, sidomos pas largimit të Akilit, u reflektuan hapur në marrëdhënien mes fermerëve. Përplasja mes Mosës dhe Sarës u thellua. Unë me u krahasu me ty lart qoft. Në të njëjtën linjë, tensioni vjoi edhe me raportin mes Jonida Maliqit dhe Soni Malajt, ku pavarësisht deklaratave për qetësi, atmosfera mes tyre mbeti e ngarkuar. Të gjitha i kam thënë ashtu siç e kam menduar nga aja të zhëja dhe vazhdoj i mbetem të njëjtit mendim. Mes këtyre përplasjeve, mbrëmja solli edhe momente emocionuese. Jonida Maliqi u surprizua nga takimi me nënën e saj, një çast i mbushur me emocione, lot por edhe humor. Këtë herë, Romieri pati në dorë një vendim të rëndësishëm. Ai zgjodhi 5 nga vajzat e Fermës, Gresën, Malborën, Fabiolën, Mozën dhe Sarën, duke i çuar në një televotim ku publiku do të ketë mundësi të zgjedhë fermeren e preferuar. Vetëm njëra prej tyre do të shpëtojë, ndërsa 4 të tjerat do të përballen në një tjetër sfidë me 4 fermerë të tjerë ditën e hënë. Kështu, nata e 5 prime u mbyll mes emocionesh, largimesh dhe hyrjesh të reja, duke bërë të qartë se çdo javë që kalon, loja bëhet edhe më e ashpër, aleancat më të brishta dhe gara për çmimin e madh gjithnjë e më e fortë. Me zhvillime që sa vine bëhen më të tensionuara, Ferma VIP 3 vazhdon të jetë një temë nxehtë diskutimesh në rrjetet sociale dhe jo vetëm. Të gjitha dinamikat e fundit mund t'i ndiqni pas pak në Ferma Club në drejtimin e Florian Agalliut. Me mua, por edhe me opinionist. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë, mirupafshim.